DJ PM and Dagz vinë në bashkëpunim me reperin e famshëm pas daljes nga Big Brother VIP Albania. DJ Dagz dhe PM u kthyen në dy personazhe shumë të dashur për publikun shqiptar gjatë rrugëtimit të tyre në Big Brother VIP. Dyshja u futon bashkë në shtëpi ku gjetën edhe dashurin, Sarën dhe Angel. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Tashmë që DJ PM dhe Dagz janë eliminuar, kanë pasur kohë të merren me karrierën e tyre. Vetëm së fundmi ato kanë lajmëruar projektin e tyre muzikor dhe do të jetë në bashkëpunim. Kënga titullohet Tinzake dhe do të publikohet së shpejti.